Që nga viti 2020 dhe 2024 në të gjithë vendin janë mbyllur 10% e shkollave të arsimit nënvjeçar në sistemin publik, teksa numri i nxënësve në këtë cikël të arsimit ka rënë me 14% në të njëjtën periudhë. Në të gjithë vendin në vitin 2024 ishin 1127 shkolla të ciklit nënvjeçar, ose 104 shkolla më pak se në 2020. Të dhënat e Instat sipas çarçeve tregojnë se Kuksi mban rekordin në rang kombëtar me mbylljen e 22% të shkollave nënvjeçare në të gjithë qarkun, i ndjekur nga Gjirokastra dhe Korça me 16 dhe 15% secila. Tendenca është më e theksuar gjithashtu në qarqet Lezhë, Shkodër dhe Elbasan me të kurrje rreth 14%. Në anën tjetër, Tirana mbetet zona më e qëndrueshme ku numri i shkollave në ciklin nënvjeçar është shtuar me 3 nga 2020 në 2024, duke reflektuar rritjen demografike dhe përqendrimin e popullsisë në kryeqytet. Edhe Vlora ka një përqindje të ulët me 5.3% mbyllje, ndërsa Durrësi kishte të njëjtin numër shkollash në 2024 si në 2020. Gjatë periudhës 2020-2024, numri i nxënësve në arsimin nënvjeçar ka rënë me 36.800 nxënës, ose 14.2%, ndërkohë Korça dhe Dibra raportojnë gjithashtu të kurrje të theksuar me mbi 3000 nxënës më pak secila. Në total rrjeti arsimor është kurrur dhe nxënësit janë paksuar. Nga ana tjetër, numri i mësuesve është rritur me mbi 2100, çka lidhet me riorganizimin e stafit dhe zhvendosjen e burimeve njerëzore drejt zonave urbane, teksa numri i shkollave dhe nxënësve ka pësuar rënje të fortë në 4 vitet e fundit. Shpenzimet për arsimin po vijnë në rritje, por shpenzimet më të larta për të njëjtin numër nxënësish nuk po përkthehen në cilësi, pasi testimet globale nga PISA për 15 vjeçar shqiptar kanë vërtetuar rënje të fortë të njohurive për gjatë viteve.